të gjitha ta që pyesin, në historinë e Jusufit dhe të vëllezrat të ti ka shumë mësime. Vëllezrit e ti than, Jusufi dhe vëllau i ti janë më të dashur se ne për baban ton. Dërko që ne jemi një grup i tërë, baba gjyn me të vërtet po gabon. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah në falemderim, salatet përshëndetit, Muhammedit sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ja dërgojmë dhe adresojmë. Të ndëruar vëllezër dhe motra, të ndëruar shikues, fillimisht falemderojmë Zotin i cili na bëri të mundur që të jetojmë këtë çast dhe këto momente, duke përkujtuar nga historitë e pejgamberëve. Sot ne kemi zgjedhur që të flasim për pejgamberin e Zotit Jusufin alaihi salam. Jusufi alaihi salam dhe historia e tij, e këtij pejgamberi të Zotit, është shumë interesante, për arsye se në të ngërthejnë shumë dobi të cilat janë në vetvete të dobishme, të cilat përmbajnë në të në momente të caktuara trishtim, në momente të caktuara gëzim, në momente të caktuara ku Zoti tregon durimin e tij, diturinë e tij, po njashtu Zoti tregon edhe se si ati ju bën kurtha, për dhe Zoti e pastroj nga kurtha të cilat ju bënan. Një moment ishte i burgosur dhe një moment tjetër ai ishte një udhëhec i mbretërisë së Egjiptit të atëhershëm. Jusufi alayhis salam është pejgamber i Zotit, i cili kishte 12 vëllezër me gjithë ata. Edhe Allahu subhanahu wa taala tregon për Jusufin alayhis salam, që ky pejgamber i Zotit, Allahu e sprovoi që të jese njëri më i dashur te baba i tij te Jakubi alayhis salam. Në këtë ngjarje, në këtë tregim të Zotit, ku Allahu edhe emërtoi surën një kapitin të Kuranit me surën e Jusuf, kapitina e Jusufit alayhis salam, Zoti e ceki që Jusufit alayhis salam, baba i tij e dalloi dhe e deshti më së shumti. Mi po vëllezrit e tij nga smira dhe xhelozia që e kishin nga dashuria ndaj babës, ndaj vëllait të tij nga baba i tyre, Jakubi alayhis salam, ku këtu është Jakubi i biri i Isakut, i cili ishte i biri i Ibrahimit. Do të thotë dy pejgamber me një ngjarje, babë edhe bir, të zgjedhur të Allahut ishin profet. Dhe Jusufi alayhis salam ishte biri i zgjedhur. Dhe Allahu tregon ngjarjen që filloi dhe i tha pejgamberit alayhis salam, ne ti o Muhammed do t'i tregojmë ngjarjet më të bukura. Andaj ngjarjet më të bukura janë në Kur'an. Dhe ngjarja më e bukur ka qenë ngjarja e Jusufit alayhis salam. Parashohet pyetja dhe thuhet pse është ngjarja e Jusufit ngjarja më e bukur. Për arsye se Muhamedit alayhis salam në atë vit i vdiq bashortja, gruaja e tij, njeriu më i afërt, Hatijja radiallahu anha, dhe ishte pikëllimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam shumë i madh. Andaj edhe Allahu subhanahu wa taala në shem mbështetje ja zbriti këtë sure në ata ku dietarët thonë çdo kush i cili ka probleme në aspektin e dëshpërimit, në aspektet shpirtërore, leximi i surës Jusuf i jep njeriu vullnet që të jetojnë. Ati është i sprovuari, ati gjindet i humburi, ati gjindet i burgosuri, ati gjindet njeriu i cili din ta menaxhoje një situatë në të cilën ka vështirësi. Andaj edhe sura Jusuf, dietarët dhe komentatorët e Kuranit kanë dhënë shpjegime dhe kanë thonë është e preferuar në kohë të stresit, në kohë të dëshpërimit njeriu ta lexon. I gjithë Kurani e ka, mirë po në specifik të caktuar e ka edhe surja Jusuf, ku Allahu subhanahu wa taala tregon ngjarjen në detaje. Ne pa humbur kohë fillojmë ngjarjen e parë e cila filloi. Filloi smira, për arsye se Zoti ja çon në ëndër Jusufit alayhis salam që 12 yje duke përbë ati diellin dhe hanën për binë shej respekti në sejdë. Dhe shkoi dhe ja tregoi babës së tij dhe baba i tij ja komentoi që vëllezërit e tij kanë xhelozi tek ai. Dhe kjo ishte inspirim nga ana e Zotit, ku pejgamberit të tij, babës së Jusufit, Jakubit alayhis salam, Allahu i tregoi që djali i tij është i dalluar tek ai, mirë po në të njëjtën kohë edhe vëllezërit e tij kanë xhelozi dhe kanë smirë. Andaj i tha ke kujdes. Dhe kjo ishte mësimi i parë që njeriu në jetë duhet ta morë nga ngjarja e Jusufit alayhis salam, është që smira është pjesë përbërëse apo xhelozia pjesë përbërëse e jetës. Dhe njeriu çdo herë kur ka ndonjë sukses, njeriu duhet të kesë kujdes se dikush prej njerëzve mos ta xhelozojë. Për arsye se dallimi në çdo sen te njerëzit tregon një farë xhelozie. Andaj edhe Allahu te bareke ve teala i tha ki kujdes Jakubit për birin e tij Jusufin. Pejgamberi unë alayhis salam na ka tregu dhe ka thonën, përgaditeni punët e juaja të sukseshme, bil kitman, duke i fshej ata. Jo çdo herë një plan i caktuar duhet të tregohet për arsye se xhelozia e njerëzve e pengon një realizim të ndonjë plani të tonë. Andaj në këtë rast, Jusufi alayhis salam,
murë nxarja një kohje tjetër, në momentet kur ai dul me vëllezrit e ti të kulosin dhe të jenë në loj me barit e tjerë. Mirë po, baba i ti ishte i frikshëm, se do të ndodha ajo që ka e paralemroj Zoti i Madhruar në komentimin e andras, që do t'i vinë në sejgje, mirë po, do të kanë smirë ati. Andaj tha, unë kam frikë që do t'a haje ujku, edhe ju jeni duke lozur, duke lujtur, e nuk jeni të kujdeshëm për Jusufin a.s. Dhe ndodha ajo që ka ndodhi, vëllezrit e ti e morën dhe e quan të lozin. Mirë po ati e bani një kurth. Dhe kurthi ishte që ata në ato momente vendosën që ta fugin në bunar dhe t'i thojnë prindit të tyre që atë e hëngër ujku. Mirë po ajo ishte kurth i cili erdh me xhak të përzier dhe jo të realt apo të rrejshëm dhe ja pronon prindit të ti që me të vërtet këtu ja filloj piklimi dhe mërzia për Jakubin alayhi salam. Të ndëruar vëllezër dhe motra, nga këtë tregim, nga kjo pjesë e tregimit, morim mësim se pas xhelozisë miniherë vjen kurthi. Njëriu kur ta kese diçka, një lakmi, mundohet të arrije ata. E ku nuk mundohet të arrije, përgatitet kurthi se si ta eliminoje dhe ta largoje nga piedestali, apo nga tregu, apo çfarë do lloj seni që ka, për arsye se mundohet që ta largoje. Pas xhelozisë erdhë kurthi dhe në këtë kurth Allahu subhanahu wa ta'ala e sprovoj Jusufin alaihi salam. Ndërsa Jusufi nga këtu filloi rrugtimi tjetër i tregimit, ku erdhan disa tregtar nga Egjipti dhe e morën nga bunari dhe e dërguan ata te zotria e Egjiptit. Një njeri nga Egjipti që e bleu, i tha gruas së vet, bëja të këndshëm qëndrimin këtu, ndoshta do të na shërbej ose do të abirsojmë. Dhe kështu, ne vendosëm Jusufin atë tokë të bukur dhe i mësuam shpjegime në ëndrave. Allahu ka kontroll dhe fuqi të plot mbi çështjet e tij, por shumica e njerëzve nuk e din. Kur Jusufi arriti moshën e pjekuris, ne i dham aftësinë të gjykuari dhe dituri. Kushtu ish problem në punëmirët. Jusufi a.s. në Egjipt. Pas kurthit të cilin u bë dhe ishte në bunar dhe u ble Jusufi dhe kaloi një karavan i tregtarëve të Egjiptit dhe e takua një fëmijë i cili ishte i bukur dhe ishte në bunar. Dhe e murë zotria i Egjiptit dhe e shitën ata të një njeri i cili ishte i pasur dhe zotri, ku thuhet që ka qenë një ndër të pasurit dhe të diturit e Egjiptit. Dhe e murë Jusufin a.s. dhe e bleti dhe i tha bashortës së tij, ja ki është Jusufi, për të cilën bashortë e thuhet që emri i saj ka qenën, si pas komentatorve të Kuranit, Zulejha. Zulejha e murë dhe ishte urit në palatin e Zulejhës dhe të mbretit të Egjiptit apo zotrisë së Egjiptit, urit Jusufi a.s. me një vend ku dul nga bunari, shkoj me një palat të bukur, të mirë, me një pasuri, mirë pa dhe këtu filloj një etap e rej për Jusufin a.s. Që shtot pejgamberi unë a.s. dhe të respetohet në hadithe, që gjysa e bukuris të bive të ademit ju është donë Jusufit a.s. Dhe bukuria luiti një faktor shumë të rëndësishëm në ngritjen e ti si personalitet dhe njeri. Pasi që arritja një mosh, edhe gruja e zotrijës, apo bashortja e zotrijës, sikur se u dashuru në Jusufin a.s. dhe filloj kurtha e saj që ta boje për veti Jusufin a.s. Mirë po këtu ishte një sprov, dhe Zoti i Madhërisëm i ka pastru njerëzit e ndershëm, dhe vazhdimisht ballafaqohemi si cili prej neve me sprova të një pasnjëshme një jetën tonë. Jusufit a.s. në atë ditë ku kish vendosh bashorta e ati zotriju Zulejha, që ta sprovoje dhe ta vere deri në atë sprov të cilën e kish dash ajo që ta bën, Zulejha i liroj gjithë punojësit e saj nga palati. Dhe i tha, eja se kam diçka që të kam pun me ty. Mirë por në ato momente, Jusuf a.s. shkoj duke qeni ndërgjeshëm, duke qeni pastër, shkoj të Zulejha. Dhe kur shkoj, ajo i tha, hejt e lek, eja dhe afromu. Mirë po, përgjigje Jusufit a.s. ishte, çka? Kale me adhe Allah, tha Zotin a ruajt. Përgjigje e ti ishte lidhje me Zotin, andaj njëri në të gjdo balafacim, që mundet a ketë du të kujtoj Zotin. Tha, kale me adhe Allah, tha unë e kërkojmë mbrojtje prej Allahut. Në ato momente ku ajo tregoj refuzimin e ti,
ajo reagoj ndryshe. Ja shkyti ati këmishën e ti. Dhe vikati me zëtë lartë. Dhe erë zotria bashorti i Zulejhës dhe e pa që është duke ndodhë diçka e ranë në shtëpinë e ti dhe i tha Zulejha bashortit të saj, i tha Jusufi dashi që të bën amoralitet me mua. Dhe këtu filloj sprova për Jusufin a.s. Për arsye se u akuzua për që është i pandershëm, u akuzua që ai në shtëpinë e zotrijes, në të cilën u rrit, ai e bëri një vepër shumë të shumtuar të cilën nuk duhet ta bëj askush. Që kjo ishte prap një gënjeshtër dhe një kurt për Hazreti Jusufin alayhi salam. Në këtë momente bukuria e tij ishte shkak që ai të ballafaçohet me një sprovë të radhës. E çka ishte sprova e radhës? Sprova e radhës ishte që ai duhet të futet në burg. Mirë po paraprakisht zotria e pyeti bashortën e tij, çka ka ndodhur? Tha, ki doshit që të bëje me mua amoralitet. Ai tha, o zoti im, më shumë e dua burgun sa atë ku më shtyn ato. Nëse ti nuk e largon prej meje dredhin e tyre, unë do të prirem drejt atyre dhe do të bëhem nga ata që nuk i din ligjet e tua. Dhe zoti e plotsoi lutjen e ti dhe shmangu nga dredhit e tyre. Me të vërtet, a i dëgjon dhe di çdo që. Breti apo zotria i cili ishte azizi i palatit, kërkoj nga një njeri i ditur dhe i menqor, që ti të regohet ati se që ka ndodhi me bashortën e ti dhe Jusufin alehi e salam. I menqori dhe i dituri tha, në qohë se këmisha e Jusufit është e shkymen nga para, atër Jusufi ka doshet që të bën amoralitet. Në qohë se është nga pas, që do në të thët nga shpina e ti, atër Jusufi ka doshet të tërheqë dhe të hike, mirë po Zulejha ka doshet të boje amoralitet me të. Dhe kur e shikuan këmishën, ajo ishte e shkyjer nga pas, dhe atër u vërtetu që Jusufi a.s. është i pasër. Mirë po, i pasër, mirë po në këto roste, buri dëshiroj që ta arsyetoj gryjën e ti. Dhe i tha gryjës e ti, kërko faljet e Zoti dhe largohu prej tina, ndërsa Jusufin a.s. e burgosi. Bukuria e ti e burgosi. Dhe kur përhap lajmi që gruja e Azizit, të ndershmit, të pasurit, të diturit të Egjiptit, e ka dashur një voglushin e saj, Jusufin a.s. që të bëje amoralitet, apo t'i afrohet ati, e është dashuru në të më mirë të themi, atër folën edhe gratë e tjera. Dhe ju tha Zulejha grave tjera, e janë i dhe shikone se si ai është i bukur. Dhe ja u dha atyre nga një thik dhe ju dha ushim. Dhe ju tha Jusufit a.s. hinë të kata, kur hini Jusufi, ato nga bukuria që e kishte, i prejnë durt e tyre dhe këtu u vërtetuan dhe than, ki nuk mundet të jese por pos se vetëm një melace të cilën Zoti e ka zbritër në tokë. Dhe kjo ishte sprov për Jusufin a.s. dhe këtu filloj etapa e radhës ku ai u fut në burg. Dhe Zoti tregon që Jusufi a.s. në burg qëndroj disa vite. Komentatorët e Koranit ka thonë prej 3 viteve deri në 9 vite. Bukuria e futi në burg. Mirë po, dituria do të nxjerrë nga burgu. Nga ki tregim apo pjesë e tregimit të Jusufit a.s. mormi dobi që kur u fut në burg Jusufi a.s. aty u fut edhe me dy shërbëtor të mbretit të Egjiptit. Njëri prej tyre ishte ai cili ja ipte ujin dhe tjetri ishte ai cili ja përgatitte ushqimin. Dhe të dy shërbëtorët pas disa viteve e pa nga një ëndër. Njëri prej tyre e pa duke shërbyer duke i dhon ujë që të pije mbretit të Egjiptit dhe tjetri e kish pa që duke hunger zogjit nga koka e ti ushim. Dhe i tha ati të cilit e ushente apo i pte të pinte mbretit të Egjiptit, i tha mos u haro se ti do të dalish nga burgu dhe mos u haro që të më kujtosh të mbreti. Ndërsa ati tjetrit i tha ti do të vdesish. Dhe kështu ndodhi. Dhe ai i cili i pte që të pinte mbretit, pas disa vite që duli nga burgu, e haroi Jusufin a.s. Mirë po, mbreti i Egjiptit e pa një ëndër, në të cilën ishin 7 lopë të ngjita apo të mëdha, dhe tha kush ma komenton ëndrën? Kush do të ma komentoj ëndrën? Atër ju kujtue, pas e që e kish harue, Jusufin a.s. e kish haru kush? E kish harue ai i cili e shërbente mbretit të Egjiptit me ujë, ju kujtu që është një djalë në burg i cili ja ka komentu ëndrën, tha, unë e kam dëgju një djalosh i cili e ka imrin Jusuf, i cili din të tregon dhe ti komenton ëndrat.
e thiri mbreti dhe i tha, çka thua ti për këtë ngjarje dhe këtë ëndër që e kanë pa 7 lop të trasha të cilat janë të bollëshme dhe 7 to lop të dopta, i tha mbretit, o mbret, 7 vite do të keni begati bereqet të shumt, edhe 7 vite do të jese thatsin. Andaj ju preferoj juve që 7 vite që keni bollëk, t'i mini dhe t'i shtini në depot e juaja dhe t'i ruani ata për 7 vitet e arshme të cilat do të vinë në ta vëshirësi. Po Jusufi a.s. këtu i shfrytëzoi rastin që të pastrohet nga shpifjet të cilën e kishte. Tha, o mbret, there grujen e ati zotriut, Azizit, që të tregoje që unë jam i pastërt. Do më thonë, unë pasi që unë po të afronat e ty, për arsye se afroj mbreti i Egjiptit, dhe i tha ti i afër të këto momente, i tha unë afronat e ti, mi po duhet të pastrom nga një shpifje. E cila ishte shpifja? Shpifja ishte ai ka dashtë të bëje amoralitet. Edhe tha, pyti gratë ati me xhlisit ku u futën ata, edhe e pa një Jusufin a.s. dhe bukurin e ti, edhe pyte grujen e Azizit Zulejhën se shka ndodhi me të. Të ndëruar vëllezër dhe motra. Dituria njeriu e çet çdo herë nga çdo fatkeqësi, nga çdo vështirësi të cilën gjenden. Për arsye se Jusuf a.s. bukuria e futi në burg dhe dituria e nxjerri nga burgu. Andaj në këto momente gruaja e Azizit Zulejha tha el an hashas al haq. Tha tash dul e vërteta në shesh dhe në pa. Tha ana rawattu an nafsi. Unë kam dëshëruar për vetveten time. Mirë po ai nuk ka dasht. Atëherë burri i saj i tha istaghfiri li dhanbik, tha kërko falje i gruaja ime dhe ktheju Zotit, ndërsa Jusufi a.s. e murë dhe u bo në gjuhën tonë të themi minister i financave apo kujdestari i depove të Egjiptit, për arsye se e kërkoj ata duke ia dhënën edhe mbreti duke afru dhe u bo një njeri i cili me të vërtet Allahu e ngriti pasi që dul nga bunari, u fut në pallatin e zotriut Azizit dhe ai u rrit aty dhe pas asaj bukuria e futi në burg dhe nga burgu duri dhe u bë mbret. Andaj të nderuar vëllezër dhe motra, nga kjo pjesë mësojmë edhe një herë të themi, mësojmë që Jusufin alayhis salam shpeshherë gjërat e jashme njeriu e shtin në burg, sigurisht bukuria, lakmia, zilia, mirë pa ajo e cilat nxjerr tije prej situatave të caktuar është dituria. Për arsye se fjala e parë e Zotit në Kur'an ishte iqra, lexo. Leximi, mësimi, njeriu e nxjerr çdo herë nga çdo situatë të cilën ai ballafaçohet. O shokët e mi të burgut, a janë më mirë një mori zotash të ndryshëm apo Allahu i vetmi gandhjemtari? Ata që ju adhuroni në vend të Allahut janë vetëm emra, të cilët i keni vënë ju dhe të barët tuaj, pa pasur prej ti asnjë argument. Vendimi përket vetëm Allahut. Ai ka urdhëruar që ta adhuroni vetëm atë. Kjo është e vetmja fe e vërtet, por shumica njerëzve nuk e din. Jusufi a.s. në këto momente në të cilat njeriu pasi që pastrohet nga shpifja dhe del dhe tregohet ngjarja që ai Zoti e pastroi dhe e mor pushtetin. U bë kujdestari depove. Dhe këtu filloi viti i thatësinës, ku gjithë banorët e Egjiptit, ku jeton të Jusufi a.s., filluan që të shkojnë dhe të marrin dhe të kërkojnë nga zotriu dhe mbreti i Egjiptit, të kërkojnë që ajtë ju ndihmoja atyre me ushqim dhe me nevoja ditore të cilën i kishtin. Baba Jusufi, Jakubi, ende nuk e haroj Jusufin a.s. Edhe pse u bënën më shumë se një dekad, ende ai pekujton Jusufin dhe evladët, vëllezrit e Jusufit, bitë e Jakubit, i thanë, o baba jenë, halas për haron Jusufin dhe ty je bo i verbër, pasës edhe syt i shkun nga dashuria që e kishtë nda Jusufit a.s. I tha atyre, po e vlatë temi, ende e kujtoj Jusufin me malë. Dhe Jusufi ishte në pozitën më të lartë të Egjiptit, kujdestar i depos, i pasurisë e Egjiptit. Në ato momente, kure dërguan një karavan nga Palestina e sotshme ku jeton të Jakubi a.s. e dërguan në Egjipt. Dhe kur e dërguan në Egjipt, ati Jusufi a.s. i daloi dhe i vëreti që ata jenë vëllezrit e ti. Mirë pa ata nuk e vëretën. Atyre ju dha ushim të bolshëm. Mirë pa tha në qohë se e mirë një dhe vlohën e juj të vogël,
Bunjaminin, do t'u jap edhe më shumë. Tha, e keni edhe një vëlla, ata e vërtetuan që e kanë edhe një vëlla. Atëherë thanë, nëse ju mbini ushqim edhe më shumë, më falni, e bini edhe vëllain e juaj, do t'ju bi ushqim edhe më shumë. Dhe në ato momente, ato u kthinte prindi i tyre te Jakubi me ushqim të bollshëm. Mirë po, këtu në këto momente, prindi i tyre i tha, unë s'mundun t'ja jap Bunjaminin. Për arsye se nëse ja jap, edhe ata e donte si Jusufin alayhiselam ishte më i voli i tyre, u friksua që do t'i ndodhe ma atë që ka i ndodhi me Jusufin alehi e selam. Unis karavani për së dyti nga Palestina, nga vendbanimi Jakubit, drejt vendbanimit të Egjiptit, ku ishte si udhëhec dhe kujdestar i depëve Jusufi alehi e selam. Jusufi alehi selam erdhën vëllezrit e ti, dhe e bërejti që në mesin e tyre gjindet edhe Bunjamini vllau i ti, dhe afroj dhe i tregoj që të bëhet një kurth. Kurthi ishte që vëllezrit e ti të pendohen për gabimin e bërë më herët. Mi po baba i tyre pat mor besën që në qohu se nuk vim me Bunjaminin mos të vin hiq pare. Dhe ja dham besën që ata do të mundohen që t'ja realizojnë dëshirën e prindit, do të kujdesen për Bunjaminin dhe nuk do t'a përsërisin gabimin si me Jusufin a.s. Dhe ishte nga dëshira e Jakubit, tha kur do të shkoni në Egjipt të hini, mos hini për një derë. Dhe kjo ishte nga shpirti i ti. Dhe kjo thot Zoti, dhe kjo nuk i bëri asgjë dobi. Mi po pat dëshirë që mos i morim sysh dhe mos i pëlqejnë dhe të gjithë të futen nga nderë të ndryshme në palatin apo në vendin ku qëndronte në mbreti i Egjiptit dhe aty ishte edhe në mesin e tyre dhe Jusufi alayhi salam. Jusufi afroi Bunjaminin dhe i tha, o vllai im, unë jam vllai yt Jusufi. Për arsye se Bunjamini nuk e njifte Jusufin, ishte më i voli dhe i tha, unë jam Jusufi, vllai yt. Tha, me ty do ta bëj një kurth. Dhe pasi që atyri u përgaditi ushim nga depo që të marri me veti dhe u përgadit karavani që të kthehet, thiri një thirës. Tha, o karavan, tha, dikush prej jush e ka morë gotën në të cilën pin, apo atë bardakin, apo gotën dhe ibrikin të cilën pin, mbreti dikush e ka vjedh. Atëherë vëllezërit e Jusufit u përgjigjen dhe thanë, nuk ka mundësi që ta vjedh askush prej neve. E thanë, qohë se e gjem, edhe e zonë kush e ka vjedhë, thanë, qohë se e gjeni, te kaj do t'je se dënimi. Dhe Jusufi a.s. e boni një kurth. Ibrikin apo gotën e vendosi tek vllau i tij Bunjamini, që ata ta more, për arsye se e dinte lidhshmërinë e prindit të tij Jakubit me Bunjaminin, dhe e murë dhe ja vendosi ati gotën. Ja filloj nga i pari i madhe i tyre, duke kërku në çantat apo në advoligjet e tyre, deri sa arritit e Bunjamini. Kur arritit e Bunjamini, atëherë e gjeti i brikin apo gotën. Dhe tha, kjo është dënimi ati. I pari i tyre, vllau më i madh, tha, jo, une do ta marrë dënimin. Jo, tha, kjo është padrejtësi. Te kaj i cili gjindët, te kaj do ta marrin. Dhe vendosën që mos të kthehen, asnjëri prej tyre. Asnjëri prej tyre mos të kthehen, deri sa ai e tregoj ngjarjen e vërtet. Dhe ju tha atyre, pasi që e zbuloj, ja boni atyre me dije që ki është Jusufi, dhe e zbuluan ata rastisht, dhe i than, e ente Jusuf, a mos val ti je Jusufi? Tha, ene Jusufu, wa hadhe, ahi, unë jam Jusufi, dhe ki është vlau im, dhe ju një vlëzit e mi. Dhe atër ato i ronë pendim dhe pishman, dhe kërkun falje. Kjo është natyrshmëria. Njeriu gabon. Mirë po, kur të gaboje, duhet të përmisoje. Dhe i than, o Jusuf, a do të kërkosh falje për neve të Zoti? Kare se estaghfiru lekum rabbi. Tha, une do të falë, kërkoj falje të këzoti për ju. Që Allah t'ja falje. Kjo ishte më njerë përgjigje Jusufit a.s. Dhe vendosi që ta jape këmishën e ti, të cilën e kishte, që të shkoj një lejmtar deri te baba i ti dhe me ata, dhe t'i kthehet të pamuri dhe t'i bin gjithë prindrit në Egjipt. Të ndërua vëllezër dhe motra. Herdo kurdo, padrejtësia e cila bëhet me durim, do të dalë në shesh. Për arsye se Zoti i madhruar ka thonë, innehu men jesbir wa yettaqi, ai i cili bën durim dhe i ka frikën Allahut, Allahu do ta shpërbleje njeriu në këtë botë. Dhe kështu ka thonë dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, men taraka shay'an lillah, awad Allahu khayran min. Kush e lën një gjë për Allah, Allahu do të zëvendësoj më mirë se ajo. Jusufi alayhis salam la
amoralitetin, apo afërsien me Zulejën. Jusufi a.s. boni durim ndaj vëllezërve të tij dhe Allahu ia zëvendësoi me pushtetin më të madh dhe e boni që atë ëndër të cilën ai e pae në fillim, ku 12 yje në mesin e tyre Hana dhe djeli prindit e tij piu binë në sejdë, e pa që ata do të jenë domethënë në shej respekti, do të vinë atina në ato momente dashti Zoti i madhruar që prindit e tij kur i shkoi këmisha e niti aromën. Tha inni le ajidu riha Yusuf, unë jam duke nuhat erën Yusufit. Than ahala po vazhdon babës vet duke përmend Yusufin të pranishmit. Tha wallahi unë ende nuk e upi shpresën. E kjo është njeriu që mos ta humbë shpresën. Në ngjarën e Yusufit shpresa nuk duhet të humbët, durimi duhet të vazhdoje, isprovuari në burg duhet të dihet që do të vire fundi një ditë dhe do të dale, ai i cili ka depresion apo ka stres, le ta dihet që shpifjet dhe gjitha ato një ditë do të largohen në momentin kur ai merr vetveten dhe vendos që të jese i sinqertë dhe i pastërti. Andaj ju kthi të pamurit kur ju fuk misha Jakubit alayhis salam dhe shkoi tek evladët e tij duke i thirrën Yusufi që ata t'i nderoje në Egjiptin ku ishte duke jetuar. Kur erdhi sjellësi i lajmit të mirë dhe ia vuri këmishën në fytyrë, ati ju kthye shikimi dhe tha: "A nuk ju kam thënë se unë di nga Allahu atë që ju nuk e dini?" Ata than: "O baba ynë, kërkoj falje për ne e për gabimet tona, ne pas kemi qenë vërtet gjunashtar." Ai u përgjigj: "Do t'a lutë Zotin tim që t'ju falë, pa dyshim që ai është falësi dhe mëshirploti." Këto janë disa nga historit e fshekta, të cilët ne po t'i shpallim ty o Muhammed, ti nuk ke qenë ma ata, kur vendosin për punën e tyre dhe kur disnin dredhira. Shumica e njerëzve, sa do që të dëshirosh ti, nuk janë besimtar. Eh, sa shumë shenja ka në qije dhe në tokë, pranë të cilave ata kalojnë, pa o vën veshin. Shumica e tyre nuk besojnë në Allahun, pa e shëshëruar ati, njëkosisht i dhujtërem në adhurim. A janë të sigurt ata, se nuk do t'i godas një dënim gjithë përfshirës nga Allahu, apo që nuk do t'u vi pa pritmas ora, ndërko që janë të pavedishëm. Thuaj, kjo është rruga ime, të ftoj drejt Allahut me diturit të plot, unë dhe çdo kush që më pason mua, i përlavdruar qoftë Allahu, unë nuk jam prej u dhujtarve. Jakubi a.s. ju kthi shikimi i ti, po ende nuk e pa të birin e ti Yusufin a.s. Djalin të cilin e dashti mësë shumëti, djalin të cilin e daloj. Andaj edhe në ato momente, kur jertë të pamurit, Allahu subhanu të lana të regon që ribashkimi dhe ritakimi i tyre u bo në tokën e Egjiptit dhe erdhen dy prindrit, edhe baba i Yusufit Jakubi edhe nona e ti. Dhe në ato momente, kur u ritakua familja e gjitha, thot që Allahu subhanu wa ta'ala në shej e respekti e urdhroj Yusufin a.s. që ti bere prindëve të ti në sejgjde. Dhe kjo është ajo komentimi i ëndrës që ai e kishte. Të gjithë familje ti bin babës edhe nonës në sejgjde. Mirë po, Allahu subhanu wa ta'ala dashte që kiri takim të jese shumë emocional, për arsye se pas shumë viteve, më shumë se një dekadë, ku Yusufi ishte i vogël dhe në këtë moment ishte bë personalitet, ishte ngrit, jo vetëm në aspektin intelektual, po ishte ngrit edhe në aspektin fizik dhe ishte bë një njeri i dalluar në Egjipt me pamje të gjigante dhe kështu me radhë, dhe në atë momente u bë takimi i tyre dhe u përçafuan dhe takimi ishte shumë i mallëngjishëm, sikur se takohet prindi me evladin e tij dhe evladi me prindërit e tij. A thë uvalë, qëfar për shkrimi mundet të jetë? Dhe kjo ajo kulminacioni i gjdo njëriju të cili ka humbë shpresën, pas gjdo vërshësie dhe të vere letësimi, pas gjdo ndarje dhe të vere bashkimi, në qovë se dhe në botën tjetër, dhe kjo duhet të jese bindje besimtarit, që Allahu subhanu dhe nuk e humbë njërijun, as njëherë, para ta mos hup shpresën, mos hup i mytin, mos hup optimizmin tënë, që një ditë dhe të batë më mirë. U takuan. Në shej respekti i ronë në sejde, babës edhe nanës. Dhe Allahu subhanu të la të regon në gjaren në detaje. Dhe thot pasi që u ritakuan ata, kërkuan nga baba i tyre bit e Jakubit që ajtë ja fale atyre. Lëzër dhe motra. Në këtë moment e shokna që prindi i tyre
ishte i gatshëm që të kërkoje t'ja ajape faljen. Mirë po, ende isha i hidhrimi në zemrën e ti, psa ata ja bënën ata. Dhe ju tha atyre, sofe, jaghfirullahu lekum. Allahu do t'ja fali juve. Nuk i tha, unë për ja fali ju, për arsye se nuk ishi gatshëm. Se zemrimi ishte i madh, kurthet ishin të shumta, a i boni durim, ju bë kurth që e ka hongër ujku, në realitet nuk e kish hongër, ishte gënjeshtër, nuk e ka hongër ujku, ja banën kurthën që ai nuk është prezent dhe kështu me radhë, këtë këta i smutit i balafaqojnë prindi, nuk mundet i balafaqojnë gënjeshtër të e vladit. Frytin të cilin ai ka ujit, ai të cilin e ka rrit dhe një dit bot kundra ti, nuk mundi të pranoj. Nërsa Jusufi tha, ju jeni të falër o vëllëzërtemi. Kështu ndodhë dhe Muhammedin a.s. Kjo ishte Muhammedi a.s. kur hyri në Mekke si qëlirimtar, veproj si kurse Jusufi a.s. Tha ju të gjithë jeni të falër, tha shka menoni që do të veproj me ju, ju të cilët më dëbuat, më lërguat nga vëmbanimi im, nga Mekke e bekuar, tha shka menoni që do të baj me ju, ke i thanë tije i bujari, tije i aji cili falë, tha in taliku fe entum tulaka, tha lërgohuni se të gjithë ju jeni të falër. Kështu veproj edhe Jusufi a.s. Pasë që u ribashkua, ja u fali e vlëzrëve të ti, ndërsa Jakubi nuk ja u fali. Edhe në këto momente, vlëzër të ndëruar dhe shikues të ndëruar. Besimtari duhet të besojë në Allahun subhanu tala, që çdo ndarje e ka një bashkim, dhe çdo hidhrim e ka një pajtim. Për arsye se edhe vlëzët e Jusufit patën zili, patën smirë, mirë po erë momenti që ata të bashkohen dhe të pajtohen me vlëzën e tyre. Andaj ju të cilët jeni të hidhruar, mësoni nga Jusufi a.s. Ju të cilët keni ndoshta zili, meni përfitim, se si zilia e shkatron një familje, e shkatron një shoqëri, mundohuni që të futni në mesin e juaj dashuri, dhe thot Muhamedi a.s. jepni dhurata ashtot dashuria, jepni dhurata në mesin e familjes së juaj, shoqërisë së juaj, këshive të juaj, kolegve të juaj, që të shtohet harmonia, dashuria, lëzër, smira të shkatron, smira të largon, smira të bën të nënshmuar, sikur se vëllezërit e Jusufit alayhis salam. Kjo ngjarje e Jusufit besoj që ka shumë mësime në të. Ne u munduam të elaborojmë disa pika të caktuara për arsye se kjo ngjarje me të vërtetë ju porosit gjithë shikuesve që të shkoni në shtëpijet e juaja dhe të kërkoni materiale mbi ngjarjen e kaptinës së Jusufit alayhis salam dhe ngjarjen e Jusufit dhe të ta shihni përfitimet të mëdha të cilat do t'i gjeni. Andaj i humburi u gjend, i sprovuari i te kaloi sprova, të verbërit i erdhën syt dhe të pagjeturit të cilët u ritakuan me prindërit e tyre. Lutë Zotin e madh që Allahu këto fjalë të cilët i tham të jenë peshorën tonë ditën e gjykimit, ndërsa aty ku e kemi godit ka qenë mirësi e Zotit, ku kemi gabue ka qenë lëshim nga ana jonë dhe kërkojmë falin nga Allahu subhanu wa ta'ala. Edhe njerë farindërit gjithë juve për vëmendjen dhe shikimin deri në takimin e radhës. Ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira Allahut qof mbi gjithë ju.